Want gaan door de Nathan en dan Mart, hoe gaat dat doen? Nathan kritiek om die schat te halen. Mijn jessen en dan Mart om een doos te praten om te punen, is dat die pun? Deur, parafilm met punen, spelen, armat spelen, perleschen met sluipen, dan met doos policist. De om die praten chefit punen, commandeert. Që nuk mund jam me një rëthon që s'mund dal për shpijës, ma lejo që të qëndjoj në shpijë të kujdesen për sigurimin e familjes e sigurimin të personat. Për ndryshe, dita në nëmonë ka qenë ditë tragjike për njësi familje, për arsye se ishim 16 pjesëtarë familjes në atë shpi. Ishte një gjurë të eranë, të fëmit filluan qajshin. Dhe rrëthorës dhjone mora telefonën dhe praqitën stacionin policor. Më thonë që është situata është kritike, që ndonë nga tiku janë, për arsye se mbende mende pjestarë të një siti special kanë filluar të t'i hekin qytetarën me shërbit e tyre dhe do të ketë intervenime për të ju që t'ju lërgumë. Mirë po, qëndruam atërë mas u njëmë në polici qëndruam rrët 2 ore në shpi. Nuk patë ku një farë intervenime nga anë e policisë. Në ora 4 e gjithë, oko në mas ditës 5, vendosëm që me gjithë 5 arë familjes dalim dërzomit, po me dishka nga se ishte shumë tragjik ati, në ekspozimi madhe ishte ati. Kur dolim aty, një pjestarë një siti special me urdhër që të kthejmë mbrapa. Për arsye sigurie, u kthim mbrapa dhe ka ora 6:30 ishte, dolim një prapë dhe atëherë nga mori policia. Momente që nga priti policia për jashtë, mune paraqita si kolega e tyre, filluan akuzime ndryshme ti në mend se të në animoj që neve, me se përshka nuk e paracit në punë, zonë i kazoha se isha më ndjesin të durështë të paracit e shë në punë, përshka nuk e paracit në punë, a jetë tut me dalë, dhe i shka, dhe në atë moment filluan në akuzime, dhe ti ke gjujtë policinë, ke gjujtë këndër neve, kemi përnu këndër neve, dhe që shu filluan... Se edhe dërta arësime? Sjellet arrogant të ndajta një siti special. Momentin e arrestimit në e që avonën në qunë shkup në stacion policor në autokoman, edhe një disa inspektor për të nëmanë pyke, mirë që puna, që ndurëm aty 24 orë, mas 24 orëve, erë vendimi gjithë të janë të lirëm, përvec se une të paracitën në gjyqë. Në pyët apo shkavën në gjyqë, thonë nuk e di një sikti special në morë. I pyët edhe ato, thash për shkavën në gjyqë, thonë për do një sedok, dëshmitarë, po, për një dëshmitarë, thonë për shkavën, s'ka arsye, për shkavën në morë, thonë. Edhe kur të marë, nuk dhanë asë një shpegjim? Nuk dhanë asë një shpegjim, dhe në orën 9:30 më njës. Kur të arrestume, ishe bashkë me familjen? Po, me familjen, dhe këshme bashkë. Gjithë të lirurës, më në gjëgjim qëmë. A të kështë shajtun, policia? Gjatë arrestimit, a këni qenë, kështë shajtun? Në momentin, dhe një siti special nuk kemi qenë, trajtun brutalisht, mi po... Kure mora vendime për paraburgim në burgën e Shutkës, gjatë transportit aty në gjyqin të apelit, në gjyqin e Shkupit 1, në podrumin e gjyqit aty filluan brutalisht të më godasin një siti special Alfa. Dhe aty gjatë transportit nuk isha probleme se isha vetëm aty dhe më dëshduan në të komandire të burri shutë, kësë edhe aqë është. Pra më thëmë një ikon të keqë e thrumë betëm të gjikata.
vetëm që kam në një siti special. 5 muaj keni qenë burgosën, sot jeni të lirë, si është ndjenja, kur e dini se jeni pa faqëm. 5 muaj gjysti kaloni, edhe atë duke ditur se ju jeni një ndër ata që duhet të garantoni sigurinë edhe për tjerë, se keni qenë edhe kolet. Është ndjenjë, jashtë do këndisht e keqe për mu, edhe për mu personalisht edhe për familje, për arsyes dhe ka pasë edhe maltretime. Gjatë arrestimit, mirë po, si do qoftë drejtësia dolin shesh. Tash më masi krejt akuzat janë hedhë poshtë, a keni ndërmend kërkoni edhe dëmsh problem, se jo vetëm që ju keni rizikuar atë ahut në edhe punën. Dëmsh problem, unë ati në shkruva që nuk do të kërkoj dëmsh problem, mirë po kërkoj që të kthejmë në punë prapë, pra arsye se ti të regoj për bollatë se jam papashëm në këtë të rast. Dhe kjo është gjithë që ndodhë. Kjo, a do të ndikoj edhe një integritetin tonë si një pjestari i policisë? Ka ndiku shumë, një pak, ka ndiku shumë në mënyrë negative, për arsye se unë jam me 8 vite punë efektive dhe asë njerë dhe tash nuk kam pas në problem në punë. Dhe kjo është për mu një dami madhë, për arsye në rastin konkret që përndohë shumë. Që më kanë akuzu për një vepër, jesë për një shtronë për një vepër që jo e dini si gazetarë. Që të përndohë. Da. Visare, ta citoj një postim ti në Facebook që e ka shkru, ka thonë, e ka falimduruar advokatin tuaj për lirimin edhe thot dhash zotit se gjithë më të pafajshme që janë burgosën të lironë. Pas rasit tuaj, a keni shprej se me vishtë atë drejtësia në egzistan dhe atë dhe të lironë? Drejtësia në rasin tim në egzistan, faktikisht. Faliminderit advokatit për kontributin e mamë, faliminderit posteriorisht për familjen, njëkohësisht edhe për Visarin. Besoj se drejtësia do dalë në shesh dhe do mirët veshë e gjitha gjithë. Në momentin kër kuptova se gjallin më dërun, ishte një ndjenjë shme fort në mua, edhe me njëm u gëzasha, me njëm nuk besoj që. Ndëri sa shkova të burgu, vërtetova që me vërtete kanë dërru, ishte shumë ndjenjë keqe, po i falimenderoj advokatin, falimenderoj Visarin më spari, sa i ka kontribu shumë, edhe gjithë familjarët që kanë pas interes për këtë punë. Shumë t'ju kanë frigu mundimeve, për i falimenderoj gjithë që edhe jam shumë knaqër që drejtësia fitoj, ama e frika ka metë në shpirtin të.